Pashën ditje nga kuzhina Nirit, sot ka vendos me do me juve edhe një recetë naturale, kryesisht kjo recetë është dhe vlenë për juve që keni munges të hekurit në trup. Çdo ditë ndëgjojna motra, vlazën, familjar, qaq që të më shëllë sytë, besën kom së për mëjë më qu, asë nuk kom fuqi më përnu, asë më bo sen, më kon sen gjithë ditën kësha nejtë në gjëmë, për kur gjëmë nuk kom takat ose fuqi, me bo asë gjëmë. Krejt kjo është munges e hekurit. Si për gra shtat zona, motra për shtat zona që janë, si për moshkuj, si për fëmi, e njejta recet vlen të përdorni. Krejt që ka na nevojitën janë, hurma dhe lëng të limonit. I merni 5 hurma, edhe ja u hekni bërthamen, edhe këtë pjesën të nërët pra, i grini me thik, i qitni në një pjot vogël, për mi i ndrydhni lëng të limonit. Qashtu i hani, me qëta lëngu në limonit. 5 hurma në ditje duke i spërkotër pra me lëngë të limonit freskt. Gjdo ditë pandalë, keni me pa, keni me vrejt edhe keni mu bindë vetë për efektin që e kanë hurmat me lëngë të limonit për juve që keni munges të hekurit pra në trup. Provone, bindë në vetë edhe prapë se prapë keni me mshkru, si gjithmonë basi ti jeni bindur vetë për efektin e kësaj recete. Tisha të ndaj me ju edhe këtë recetë që është të nërvajshme për se cilën motër, vlazën edhe fëmijët vegjel. Ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të receta fëmija e deri në recetën e radhës nga kuzhina Nirit ju them, miru pofshim.